Kini, Mars, mirëmëngjes Enrik. Mirëmëngjes, ka siç edhe ju po e anoncioni ka përfunduar numërimi në bashkinë e Himarës, ka qenë një proces numërimi fatmirësisht. Enrik, të lutem mikrofonin, mbaj pak më afër mikrofonin, pasi çështja e audios po. Ka qenë një proces shumë i qetë, ka qenë një proces numërimi vërtet paktën ndryshe nga vitet e tjera që ka pasur situata dhe problematika të ndryshme në për sa i përket përqindjeve deri tani ato janë 58% ose e përkryer në vota për Partinë Socialiste, në vota është 3427, për Partinë Demokratike 31% me e përkryer në vota 1854, ndërsa përsa i përket LSI është 5.80% ose përkryer në vota 341 vota. Ndërsa përsa i përket votave të pavleshme, kanë qenë 124 vota të pavleshme ose 2.11%. Ndërko, procesi këtu, këtu jemi në pikën kryesore në Pallatin e Sportit, është pezulluar për shkak edhe të kohës që duhet për të qetësuar komisionerët. Do të procesi është pezulluar në orën 7 dhe pritet të rinisë dhe të rifilloj në orën 11. Çdo gjë po vjen normalisht, nuk ka pasur problematika të tjera të hasura, ndërsa për sa i përket Vlorës, deri tani janë numëruar 62 kuti nga 226 qendra votimi që janë në total. Për sa i përket shifrave, kemi 59.26% për Partinë Socialiste, 31.38% për Partinë Demokratike dhe 5.3% për LSI. Ndërkohë, edhe në qendrat e tjera të numërimit ka një pushim deri në orën 11 që është edhe koha ku do të ketë një rinisje të procesit të numërimit. Dhe në ato pika çdo gjë po vjen, pra ka vijuar normalisht, nuk ka pasur problematika. Gjithë situata paraqitet e qetë, por shikojmë një të pak deri tani një mund të them avantazh të Partisë Socialiste në të gjitha kutit e numëruara. Por gjithsesi ka ende shumë kuti cilat pritet që të numërohen dhe të paktën deri në orët e mbrëmjes mund të kemi një pasqyrë më të qartë të forcave politike që janë pa ose më sa forcat politike që është më shumë në avantazh se forcat e tjera. Në fakt Enrik, më shumë se sa të vërtetojmë kush është në avantazh, kuptojmë se sa i thellë është avantazhi në fakt i socialistëve apo jo. Deri në këtë moment po. Siç edhe thash pak më parë, shifrat deri tani ose mund të them deri në orën 7 ku ka qenë edhe procesi i numërimit aktiv, mund ta quajmë kështu, Partia Socialiste është në avantazh me 59.26% në krahasim me Partinë Demokratike siç tham 31.38 dhe LSI-n 5.3%. Qoftë doni të them edhe për sa i përket votave që Partia Socialiste ka 8369 vota, Partia Demokratike 4432, ndërsa LSI 710 vota. Mirë, është një avantazh deri në momentet që flasim, është një avantazh në për Partinë Socialiste dhe është një avantazh goxha i lartë. Gjithsesi, Enrik, unë të falenderoj shumë për kontributin e për